Edhe herë, po ju them faleminderit me gjithë shpirt. Luizi ka publikuar një video ku falenderoi fanset për mbështetjen e madhe që i kanë dhënë për gjatë rrugëtimit në Big Brother VIP dhe premtoi se do t'i shpërblej. Mirë po fanset kanë kapur një detaj tek video e Luizit. Prapati shihen piktura që ndodhe në shtëpinë e Kiarës. Kaq është dashur që komentuesit e shprehen të lumtur që çifti është bashkë. Madje edhe shoqja e ngushtë e Kiarës Liesa e ka konfirmuar këtë duke thënë: "A, e njoh këtë murin." Në këtë mënyrë hodhën poshtë edhe aludimet për një ndarje mes çiftit, pasi Kiara hoqi nga bio sinqerisht realisht dhe Instagramin e Luizit.